Rreth 800 kg lëndë narkotike, dyshuar si kanabis sativa, është kapur mbrëmjen e shkuar në qytetin bregdetar të Vlorës, teksa po përgatitej të transportohej për në Itali. Rreth orës 18 mbrëmjes së shkuar, policia ka finalizuar me sukses aksionin për sekuestrimin e drogës në radhim pranë vendit të quajtur Cekodhim. Në momentin e aksionit, policia ka sekuestruar një furgon të tipit Mercedes, i cili kishte transportuar lëndën narkotike deri në destinacion, si dhe ka arrestuar pronarin e tij, Alban Koshi, 48 vjeç, banues në Vlorë. Ndërkohë, në momentin që policia ka kapur drogën në furgon, një gomone tjetër është vënë re, duke u larguar me shpejtësi nga aty dhe më pas, policia shqiptare në bashkëpunim me policinë italiane, Guardia di Finanza, e kanë gjetur gomonen me 4 bidona karburant të braktisur 1 km larg furgonit. Policia ka shpallur në kërkim pronarin e gomones, shtetasin 42 vjeçar Robert Myftari nga Vlora dhe po punon për arrestimin e tij.